Judoli Boja, Adriana Matoshi del nëmbrojtja Riola Demirit, e ndjeni fituesin. Aktoria Adriana Matoshi është një nga mikeshat dhe mbështetset më të mëdha të aktores Riola Demiri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa nda një video të banorëve të Big Brother VIP, ajo flet për Ariolën brenda shtëpisë. Ajo shkruan se tashmë po e ndjejnë frikën e fituesës, që sipas saj është Ariola. Kur të bëhen vogëlushët bashkë për fol për Ariolën, siç më kap një keqe, ju marrësha dhimbjen e shpirtit kur e ndjeni fituesin. Kënaquni dhe pak me zemrat tuaja se tani do të fitojmë dhe sigurisht do të festojmë për fitoren tënde Ariola. Ariola është fituesja e shumë zemrave të sinqerta dhe njerëzve të drejtë. Juve ju doli boja që në Sabah ka shkruar Adriana Matoshi.